Debat për masat që i përmban pjesa 69 e planit 369 me përfaqësuesit e sektorit civil sot mbajtohet në organizim të sekretariatit për çështje europiane. Zëvendës kryeministri përgjegjës për çështje europiane Bujar Osmani e potencoi bashkëpunimin e suksesshëm të deritanishëm me sektorin civil edhe ata si në implementimin e pjesës 3 të planit, ashtu edhe gjatë përgatitjes të pjesëve 6 dhe 9. Suksesi në implementimin e pjesës 3 nga plani 369 në masë të konsiderueshme mbështet edhe në vigjilencën e sektorit civil, që paraqet një lloj mase për paralajmërim të hershëm për ngjecjet eventuale në implementim, theksoi Osmani duke i referuar drejt përfitimeve nga bashkëpunimi i deritanishëm me sektorin civil. Ai numëroi edhe disa propozime cilësore kyçe të cilëve planin reformues 369 paraqesin sugjerim pikërisht përfaqësuesit e sektorit civil. Me propozimin e sektorit civil në strategjinë për reforma parashikohet sjellja e më shumë ndryshimeve ligjore, përfshirë edhe ligje për prokuror publik, me të cilat do të rregullohet statusi dhe kompetencat e PSP-s, përforcimi i kapaciteteve të Akademisë së Gjykatës dhe Prokurorëve Publik, ndryshimi të ligjit për procedurë penale e të ngjashme, theksoi Osmani. Ai gjithashtu i potencoi edhe sugjerimet e pranuara të sektorit civil edhe në reformat të shërbimeve sekrete, si dhe në reformat e administratës publike, të cilat së bashku me reformat në gjyqësor paraqesin fusha prioritare gjatë implementimit të planit.